Shëndet i djema, sot do të luajmë vetëm pjesë e parë. Lozim vetëm tank hero pjesë e parë. Vetëm pjesë në parë. Asë një pjesë. Do luajmë me pjesë. 3, 2, 1. Janë të leta. Ska asë një gjithë vështirë. Nëse duani të lojën, lojën i kështu. 3, 2, 1. Nos! Dobra. 3, 2, 1. Edhe një herë tjetër. 3, 2, 1. Një fjerë një gëzori, po. E të vazhdoj. 2, 1. Una. 3, 2, 1. Oh, no, no. Tima, I'm going to do a little bit of a kika. Un más nada lo siento que hablo no me lo siento. So much. 3, 2, 1. What do you want to do? 3, 2, 1. Boosh.
Удоже. Amigo, as nietas. Deve ter nível de personagem da Bendy, mas é bastante aí. Deve ter nível de pô, vai ter nível de personagem. Brenda Cole, você vai ter uma. Team up with your friends.
friends in this game. If I were to get a group of friends, well, I guess for this mode it'd be two other friends. Po mish ka që që ka video për këtë pjesë. Miru pafshim, do bëllë dhe pjesë e 2 dhe 3 e kësaj loje. Bëj një like dhe subscribe kanalin.